Beniada shruan kuriozitetin e të gjithve, ja pse përdor mbi emrin Njakiç dhe jo Nishani. Ajo pa diskutim është një ndër ish banoret më të pëlqyera të Big Brother VIP Albania. E kemi fjalën për modelen e njohur Beniada Nishani, finaliste e shtëpisë së famshme e cila njëkohësisht njihet edhe me mbiemrin Njakiç. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke u përgjigjur disa pyetjeve të fansave, ajo tha se mbiemri i artit dhe mbiemri i nënës së saj. Në karrierën time në Itali, përveç mbiemrit Nishani, vendosa të prezantohem edhe me emrin e artit, Beniada Jakiç, mbiemri i nënës time. Jakiç vjen nga muhaxhirët shqiptarë të Bosnjës, të cilët u shpërngulën me dhunë në trojet e tyre nga serbët, dhe Jakiçin e përdor si mbiemër në mënyrë figurative. Në prezantimet e mia si modele, shkruan Beniada.